Kalari në zonë topi dhe ka përmonë në rjetë, ka përmonë në rjetë ajto dhe ka përmonë në rjetë 1-0. Men I limuar sigurisht edhe nga e mryrje e portet Lapanji, duke se ka pati një dirin nga ana e Babic që feston pas të goli. Festa dhe e trajnet edhe Madan Andreu. Me festimin të gustët e Kastriotit ka njësë loja, ka njësë loja I këmëri me Babic. Eri dhe Babic fiton një dhe një dënimi. Të kësa janë në 6 fanilat kushe në zonë në shumë dhe partë 1-0. Shumë shpet që me qonë të Babic në kraunë në majtë. Babic provonë të gjejë apsirën e dur, por mbyllë më njërë. Kapiteni ka stratë qëndrës për Babic në zonë. Arrita kontrolojë Babic, ka kryuar apsirën dhe 2-0. Ivan Babic është aji që dytitja që në poshtë portierin Blendi Vashaku në minutën e 12. 2-0 rezultati. Bëjmë dhe njërë tjetër. Tepshi ka bërë gjithçka mirë në kraunë e djathtë. E ka marrë topin, e ka mbrojtur, ka kryuar hapësirën për krosim, më pas Babic kontrollon, I shmanget mbulimit të Kastratit dhe goditja e tij është dhënë në pozicion jashtëkohë. Teksa shohim një herë tjetër golin fantastik. Fantastik goli. Edhe një herë tjetër marrja e topit, Babic ka shmangur mbulimin e Kastratit dhe më pas goditja nuk ka mundur. Jemini ka dhënë një vënie fundore, shohim dhe njëherë tjetër. Këtu, ky është momenti, këmba e zgjatur e Boljan, dy kroat përballë njëri tjetrin. Edhe një herë pra, duket sikur ka lënë këmbën aty në kraunë djathtë është Babic, provon pasimin drejt kroatit. Babic çojmë një për një me kundërshtarin, arrin ta lër pas patriotin e tij që I shkakton dhe faull. Shumim Kalari tek topi. Vjen topi lartë dritë zonës, Babic. Babic. Babic një për një me dhëmbin. Karita shmang, Babic shep porton. Tendon gjuajtë edhe 2-1. Karita shënoj. E pjesë të dytë për të ndryshuar fatet takimit. Shumë një tjetër. Goditin e Babic nuk ka rinë. Eli tjeton për Jusufin. Verkalizimi drejt Babic. 3-1. Shënon dhe gol në 3, Babic 3-1. Parazuar në qenë rritë dhe partë të kësaj pjesën në të 26-ën. Baza e shënë dhe njërë, pra ky është goli. Agim të tilë, Ragipovic pak minuta më parë, ndu shkua me karton të verdë. Leci, provon krosimin. Regull, del tashme Kastrioti, Babic në kraunë e majtë. Që vjen topi, Babic një për një me... Leci, e qonë për Babic, në duel me Stila Gajidis, shumë I shpejt Babic e ka lënë pas. Lilit, ka shkuar kod mundimi I lojtarve 7 lartë, nërko këtu Babic dhe Sina në këtë duel, dhe lëfitues për momentin Kroati, por Sina rikthehet dhe shkakton faull, shkakton faull. Sina, largohet nga fusha me 10 lojtarë Tirana, me 10 lojtarë minuta e 36. Denovic, Ali ka jedhë me njerë për para, kërkohet Babic, e këthejn pas. Kërkot një jetit tërë Babic, grisha jo I vendosur si shduhet dhe më pas e rëzit.